mund të luaj, po ka orë fundi, nëse Serbia dëshiron sinqerisht tirantare e Bashkimit Evropian, ajo duhet ta zbatoj kapitullin 35, ku thot, fëqinësia e mirë është parakusht për shtetin sërb për të ecë drejt integrimit në Bashkimin Evropian dhe shuarja gjitha strukturat paralele që ka Serbia në Kosovë. E ka kusht Serbia. Këtë ja tha dhe ministria, e tha dhe ministria jashtë me Gjermanin në takimin që kishte me ministrën e Kosovës, në Berlin, që Serbia nuk mund të hyjë dhe nuk do të hyjë në Bashkimin Evropian pa e njoftur Kosovën. Andaj është momenti që edhe Serbia të këndelët dhe nëse realisht Serbia është interesuar të bëhet antare e Bashkimit Evropian, ajo duhet të sillet të tillë, në fëqinësia e mirë, bashkëpunimin rajonal, paqja dhe stabilitetin para kushte për të bërë antare të Bashkimit Evropian. Duke pas parasysh afrimin e Serbisë me Rusinë, mund të ketë edhe dilema në këtë. Nëse është po Serbia po pikërisht apo jo. Prandaj a është dashur në këtë kohë Kosova të bëhet problematike. Tash kur ka frikë gjithandej që Ballkani mund të jetë një vatër e re, tash kushtimisht e një rrezik. Kosova nuk është problematike sepse Kosova është territori në vet, ne po e menaxhon territorin e vet dhe po dëshiron me zbatu atë çka është pajtuar Kosova dhe çka i është kërku këtij kryeministri nga të gjithë, i është kërku me zbatu të gjitha marrëveshjet e dialogut të Bruselit. Këtë ja kemi kërkuar dhe ne. Ja kërkojmë edhe sot. Ja ka kërkuar edhe Bashkia Ndërkombëtare. Me zbatu obligimet. Këtë vendimi po ja kërkon. Po janë shtyr. U bën 10 vite. U bën 10 vite. Është momenti kritik që ne duhet me prej këtë punë. Domthonë, ne nuk mund të hyjmë tash edhe 10 muaj. Mi prej punë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jo, nuk jam i thari asaj, na. Nuk jam i thonë, unë e thash në fillim në pjesën hyrëse kur thash. Plani ishte ideal, plani ishte për fazën në përcilën po kalonim ishte shumë i strukturuar, por i mungoi esenca, i mungoi kryesoria bashkërendimi me Bashkinë Ndërkombëtare. Por tash ti nuk mundesh ta shtysh Kosovën deri në pafundësi, të kërkosh 1 muaj, 10 muaj, 20 muaj dhe çka? Ku po mbetemi ne? Po presim derisa Serbia përfundimisht vendos a dëshiron perëndimin, a dëshiron Rusinë. Ne nuk mund të jesim peng i definimit të politikës jashtme serbe sa a dëshiron të jetë me perëndimin apo me Rusinë. Por, prap se prap, unë do dëshiroj që Kosova të ishte më koordinuese me faktorin ndërkombëtar dhe se para prakisht çfarëdo lloj plani që mund ta bëj publik duhet ta koordinoj. E të paktën me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mënyrë që mos kemi të lashe në momentin kur paraqitem dhe këtë po ri përsëris ekipi negociatori i Kosovës këtu ka dështuar.